Si është indicia e për të arritur të flagranca? Janë stimulimet, shefi komisariatit. E përfundova. Shefi komisariatit i Marrës, ishte shefi. Në salën e gjyqit ka deklaruar që unë e kam paguar shtetasin. Ja. E ka deklaruar në salën e gjyqit. E kam paguar. Është paguar. Është paguar. Kjo s'ka vler fare. 94 akoma, kanë ngelë 94. 94 se kanë vrapa bajnë fatmirësirë. Dhe më tjerë kontreci. Ta gjenë shteti shqiptar. Fredi Berlin është kriminel më burë. Po, zotri, ta gjenë shteti shqiptar. Mos bëjt deklarat atila se përta i shkon gjyqë. Po, më shkon gjyqë për shpitje. Nëse paguar në do të gjyqë në rëgjë të në ku. Mos bëjt deklarat atila që janë ta gjyqë për Në vitin 2003, Fred Beleri ka syer kutin e votimit në fshatin Pilur, ku ishte sekretar komisioni nga Partia Demokratike dhe nga sekretar komisioni nga Partia Demokratike dhe në sherrë sipër, imagjino çfarë ndodhi kuti në një qendër votimi që ushtyre gjithçka e mundshme. Për këtë gjë nuk e dënuan për thyerjet materialeve zgjedhore, po e dënuan për çfarë çmendurira. E fundit fare, fjali e fundit. Fred Beleri, Fred Beleri aty e kanë pas Neymar, po e Dirama, po ta kishte problemin me Fred Belerin si person, nuk e thriste për drek. Nuk intereson fare Diram, nuk më intereson çështja politike fare. Për drek në kryeministri. Tani mund të mbaroj pak. Kur e ka thirrur? E ka thirrur në kryeministri. Po na mos është Rama i zoti këtij vendi. Rama e Dirama nuk është zoti i Shqipërisë. Ti ke Rama, Rama, ti ke personale me Rama dhe ka nga ne po flasim nga ana e shpjegimit që asaj që tha miku im Skerdi, që tha ka ndodhur, është stimuluar e kështu. Policia e ka të gjithë autoritetin kur ka një zë për të shkuar të flagrancë që po kryet një krim, e ka gjithë autoritetin për të vërtetuar që është e vërtet kjo që po ndodh apo jo, dhe ajo pikërisht pra se ka brenda ligjit janë gjithë. Okay. Brenda ligjit. Pagesat infiltruarit është brenda ligjit. Edhe një herë. Pagesat infiltruarit është brenda ligjit. Edhe një herë, në qoftë se janë kapur banko nota. Avokati e di më mirë se unë erim 239 kodi. Edhe një herë, të mbaroj. 239 kodi procedurës penale. Edhe një herë. Shiko çfarë bëhet. Shiko çfarë ndodh, po të lutem, ta marr ta flas procedurë realisht. Okej. Shiko si është historia. Historia është kjo, që nëse policia, nuk po flas tani për zotin Beleri. Më fal, unë kam thënë dhe e them, zoti Beleri duhet të shplahet vetëm me drejtsinë deri në fund. Ajo që ka ndodhur me të është që policia nuk mund t'i atribohet kjo ky dëm, sepse ata përveç indicies që kanë pasur me atë tjetër me atë qytetarin, e kanë stimuluar dhe i kanë thënë shko pa i ta vërtetojmë këtë. Dhe kjo ka rezultuar, si ka thënë... Neni 24 kodit procedurës penale. Avokatit, lutëm, pritam. Avokatit, pika 3, thot, nuk duhet provokuar një akt kriminal duke shtyr një person në një krim të cilin nuk do ta kishte kryer. Ora ti infiltruar një vendosor më vëlla. Ka ligj apo safat? Ka ligj apo safat për të infiltruarin? Shqipërisë. Shikoj, edhe një herë. Nuk duhet provokuar një akt kriminal. Edhe një herë nuk e provokoi. Po ti e di më mirë se unë këtë. Policia nuk ka provokuar Oskerdi. E ka provokuar infiltruar. Jo, jo. Ka vërtetuar që po kryhet ky krim. Jo, e ka provokuar infiltruari. Këtë. Është e vërtetuar. Si ka thënë, po të më japësh. Por infiltruari nifet me ligj, vëllai. Infiltruari ka shkuar dhe ka thënë kam kaq vota dua lek. Infiltruari jep ti për kaq vota. Po mirë, po mirë, ky ka pranuar. Infiltruari ka shkuar dhe ka provokuar. Një sekondë, nuk ka thënë ajo si jap lek. Një pyetje. Po s'ka shkuar te Fredi, mo ka shkuar te personi tjetër. Një pyetje. Ti çfundurin vetë edhe kjo. Por të bëj një pyetje. E pas e provokuar ky, po ky pse e pranoi? Shikoj, shikoj. Nuk duhet shtyr thotë se pranoi thotë ligji se pranoi Fredi Beleri. Nuk duhet shtyr një person. O zotri, pse pranoi ky? O zoti i madh, se pranoi. Se ndjes disa detaje tani u. Beleri se pranoi. Janë paguar parat? Patjetër që Fred Beleri ka një lidhje me historinë. Dhe ka lidhje me shërbimin e parave kanë provë tualeti, ke tualeti, ke është bërë ekspertiza, të lutem, është bërë ekspertiza daktiloskopike e parave. Të lutem. E banknotave. Po, dhe nuk kanë dalur në asnjë prej monedave të sekuestruara nga policia siç thon. Papilar, gjurmë papilar. Nuk kanë dalur gjurmët e Fredi Belerit. Pra, si ka paguar Fredi, po i ka paguar bashkëtori i tij. E pse duhet rrin burg Fredi fjala bie nëse ka paguar bashkëtori i tij? Po mirë, ata akuzojnë ka komunikime të Fredi Belerit me bashkëtori.
senatorin për Beleri lotash më. Pra, po shkojmë sërish. Çështja Beleri dhe këta e bëjnë kotë kurs. Çështja politike, është çështje fare teknike. Po nuk është më. Të lutem. Po flet Beleri mua ma ka thënë datën 4. Do të ta mbarojmë. Ti që nga antiterrori. Politika po bën Greqia. Politika po bën Greqia sepse ka profesorë të tjerë ekskluziv. Okej, lutem. Drejtoria e antiterrorit të shtetit shqiptar e ka ndjek flet Belerin për vite me radhë. Për këtë flet Beleri ishte në dijenim, ka vënë dijenim dhe mua, sepse ka ndodhur një po, drejtoria e antiterrorit policisë shtetit. Çfarë ka ndodhur? Në datën 4 mars kam kaluar me flet Belerin në pikën e Çavbotës për në Greqi. Dhe kur larguam nga kufiri shqiptar, nuk po largohesh në fakt, pavarësisht se askush nuk e kontrolloi makinën. Dhe flet Beleri ishte në dijeni që antiterrori e monitoronte dhe më thot mua prit se do i marrim okej nga policia që pasi është njoftuar antiterrorin në Tiranë. Po dhe çfarë tregon kjo? Që do niveli ka ai tikën për shkak. Që niveli ka historive të nacionalistëve që ushqen me tagji Çelmeta, sigurisht që Fred Beleri, nuk jam interesa, nuk kam interes si puna jote që mbron Beleri. Unë kam interesin e vet, unë do vendin tim, jam shqiptar, do vendin tim. Po, se nuk është se unë, patjetër më përgatitur se unë jo. Patjetër, patjetër, hajde, hyrë në betejë politike të drejtën dhe vendin tim. Hyrë në betejë politike dhe shohim ku kushton më tepër. Skerdi ka një të drejtë. Skerdi ka një të drejtë se ka qenë afër gjithë procesit edhe ai e pasuron dhe mbron me pathos atë të cilën ai mendon. Por marrëdhënia juridike për sa i përket këtij subjekti që shikojmë këtu prapa, nuk ka gjasa që ky zotëria të bëhet kryetar bashkie dhe unë e kam shpjeguar. E para, institucionet shqiptare që e kanë filluar procedurën e pranimit dhe dhënien e mandatit. Për mendimin tim, gjatë aty ka nisur problemi. Gjatë aty ka nisur problemi. Me Skerdin kemi qenë dhënë një emision tjetër dhe kemi diskutuar. Dhe kemi diskutuar. Ai kandidonte fare thua. Ajo është tjetër gjë. Ah, okay. E ligjin e dekriminalizimit. Po pra. Por edhe pse mbar përfunduan zgjedhjet në kohën që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve certifikon rezultatin. Rezultatin, atje duhet të kishte parasysh nenin 45.3. Që thot? I thot që një person edhe kur ka një vendim të formës prerë, i cili e drejta e për të zgjedhur është me fjalë pengohet për të kandiduar dhe për të zgjedhur, por edhe kur nuk ka një vendim të formës prerë, pengohet për të zgjedhur. Pra, ky interpretim po kishte humbur Beleri, ne do ishim fare në këtë diskutim. Po bëjmë normale. Po kishte humbur, do ishim fare në këtë diskutim. Po dhe problemi është se Beleri fitoi, po kishte humbur sistematikisht. Këtu ja ta bëj histori. Ja një sekond. Do kishte humbur, do kishte ikur. Sekonda se mbas e fitoi diçka avokatët e tua atje. Nga kjo që po them. Ideja është kjo. A, këto kjo pastaj është marrëdhënia profesionale. Marrëdhënia për të cilën po vazhdohet. Unë i qëndroj 100% procedurës që Fredi Beleri nuk bëhet kryetar bashkie, Fredi Beleri do t'i kaloj gjithë halka, do të haj gjatë për procedurën tërë, dhe bashkia i marës do kaloj në zgjedhjet parakoshme, dhe Fredi Beleri përfundon historia. Por, ja, ja, një sekundë, edhe këtë tjetër që ta shumë. Dhe këta, edhe njërë, qeveritarët grek, para se të vinë, të kërkojnë të drejtat për këtë shtetas, që vinë këtu dhe futen dhe janë sigur janë bachën e tyre, që e kanë bërë Shqiprinë ka dungë këta, hynë si duan, e trajtojnë si bachën e tyre, futen, ndërkohë që më gjej një qeveritar shqiptar që ka vajtur në burgjet greke, dhe ata fakirat të cilat janë atje, që janë keq trajtohen, i thyen kockat, janë këta që promovojnë, ja i sekonsion, janë këta, qeveritarë që kërkojnë të drejtat për Fredi Belerin në burgjet shqiptare, janë këta që zbatojnë ligjet e shtetit grek dhe qytetarët shqiptarë që vujnë si pasojë ligjeve të këtyre. Kjo është historia. Gjithë kjo lëvizje e qeverisë greke që mbrojnë kaq shumë Fredi Belerin, sa Fredi Beleri është përfaqësues ekskluziv interesave të Greqisë në Shqipëri dhe në Himar. Ta mbaroj dhe gjithë ky përkushtim dhe gjithë kjo dëshirë e madhe e Greqisë për të mbrojtur Fredi Belerin, duhet të jetë shteti shqiptar të shkojë të kërkojë drejtat e çamërisë. Siç kërkon Greqia për Fredi Belerin, të kërkojë shteti shqiptar të drejtat e çamërisë. Të mbrojë shqiptarët njerë që ndodhen në Greqi që keq trajtohen edhe janë ka drejt avokati. 2800 shqiptar. Shumë që ishit me ne, do ta diskutojmë prapë avokat. Nuk mbaron, ti vetë shkon një vit e gjysëm. Kjo çështje shkon jo. Beleri shpejt do dal betohesh. Me ne. Shkëputemi kemi pas fakt. Do betohet. Do thirrësh ti si. Do dal.